Në kuadrin e punimeve të asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York, ministri i punëve të jashtme Ditmir Bushati kryesoi takimin e përbashkët të ministrave të punëve të jashtme të vendeve të kartës SHBA Adriatike dhe kartës SHBA Baltike. Ky takim u mbajt në ndërtimin e kryesisë shqiptare të kartës së Adriatikut dhe ju kushtua kontributit të vendeve pjesëmarrëse në përballimin e sfidave aktuale të sigurisë. Në fjalën e tij, ministri Bushati theksoi kontributin e rëndësishëm që Shqipëria, Kroacia dhe SHBA japin në mbështetje të aspiratave për antarësimin Euroatlantik të Malit të Zi, Maqedonisë, Bosnjë-Hercegovinës dhe Gjorgjisë, si dhe rikonfirmoi kërkesën për antarësimin e shpejtë të Kosovës në kartën e Adriatikut. E përbashkëta dhe veçanta këtij takimi është që si vendet e APS-s, ashtu edhe vendet e B3-shit sot për sot janë përballë pak a shumë të njëjtave sfida me cilat përballet edhe familja jonë euroatlantike nga lindja për shkak të situatës së tensionuar në Ukrainë dhe aneksimit paligjshëm të Krimes dhe gjithashtu sfida që vjen nga jugu i Evropës, e kam fjalën kryesisht për lindjen e mesme me të ashtu quajturin shtet islamik dhe me sfidën e madhe të përbashkët për diskurajimin e luftëtarëve të huaj, një sfidë që është një sfidë e përbashkët, një sfidë globale dhe një sfidë me cilën janë prekur pak a shumë të gjitha vendet tona. Vendet pjesëmarrëse pas e vlerësuan punën e kryesisë shqiptare në ndërtimin e kartës së Adriatikut, mbështeten domosdoshmërinë e intensifikimit të bashkëpunimit rajonal për një përballim sa më efektiv të sfidave dhe kërcënimeve aktuale për sigurinë evropiane dhe atë rajonale.